Një sondazh i fundit i jep presidenti Joe Biden një vlerësim të ulët kur bëhet fjala për mënyrën se si e ka trajtuar rritjen e numrit migrantëve në kufirin me Meksikën. 57% e anketuarve në sondazhin e kryer nga rjeti televizive ABC News dhe kompania e sondazheve Ipsos thonë se ata nuk e pëlqejnë mënyrën se si po e trajton situatën. Megjithëse presidenti Biden nuk ka bërë thirrje migrantëve të qëndrojnë në shtëpi, kritikët thonë se politikat e tij kanë nxitur me mirave të tentojnë udhëtimin e rrezikshëm drejt Shteteve të Bashkuara. Zoti Biden ndaloi ndërtimin e murit kufitar, një nga projektet e mbështetura nga ish-presidenti Donald Trump, duke përqafuar ato që ai tha se ishin politika më njerëzore mbi emigracionin. Fluksi më i madh i migrantëve u vure prillin e kaluar kur zoti Trump ishte ende në detyrë, por shifrat janë rritur në administratën Biden. Disa liqëvënës kanë vizituar kufirin për të parë nga afër situatën. Për mua ishte tronditëse. Mendoj se presidenti dhe nën presidentja duhet shkojnë vetë atje të shohin atë që unë pash. Të shohin se për çfarë kanë ardhur republikanët dhe liqëvënës të tjerë demokrat. Ka gjëra që ne mund t'i bëjmë më një herë për të përballur me sfidat që paraqiten atje. Por aktualisht kufit janë të hapur. Ajo që ne duhet të trajtojmë është një krizë humanitare dhe shëndetësore. Administrata Biden thotë se kufiri nuk është i hapur dhe se migrantët dhe familjet e tyre po kthehen mbrapsht nga autoritetet në kufi. Ata argumentojnë se rritja e fluksit migrantëve është ciklike dhe se mbi këtë çështje nevojitet një qasje shumë planshe. Ata nuk janë rezultati i politikave të një administrate apo një tjetre. Ata janë rezultat për shembull i katastrofave që ka shkaktuar moti në rajon. Ata janë njerëz që ikin nga varfëria dhe dhuna. Presidenti Biden ka ngarkuar nën presidentin Kamala Harris të udhëheqë përgjigjen e administratës së tij ndaj fluksit fëmijëve migrantë pa shoqëruar nga prindrit, e vetmja kategori që po lejohet të ndjek procedurat për të kërkuar azil në Shtetet e Bashkuara. Administrata ka ngritur 9 strehimore emergjente për ta, përpara se të vendose në një vend banim të përhershëm. Më shumë se 80% e fëmijëve kanë një anëtar të familjes në Shtetet e Bashkuara. Në më shumë se 40% të rasteve, ai është njëri prej prindërve. Presidenti Biden thotë se zgjidhja përfundimtare do të përfshinte punën me vende të tilla si Hondurasi, Guatemala dhe El Salvador në mënyrë që banorët e këtyre vendeve të mos ndjejnë nevojën për t'u larguar nga shtëpitë e tyre. Por kjo është një gjë që kërkon kohë.